Qindra mira njerëz nga Mbarbota u nisën për Noselinë e Shenjtë në Vatikan që para orës 7 të mëngjesit, për të marrë pjesë në ceremoninë e shenjtërimit të Nënës Terezë. Figura e zonjës së madhe shqiptare, nobelistë së paqes e cila bëri shumë për të varfrit dhe njerëzit në nevojë në gjithë botën, arriti të bëjë bashkë në këtë shesh njerëz nga vende dhe kultura të ndryshme. Vatikani dhe sheshi Shën Pietri i Selisë së Shenjtë u mbush me qindra mijëra njerëz. Gjithandaj valon flamuri dhe simbolet të tjera shqiptare. Vatikani sot flet shqip, fal një nënë të madhe, e cila bëri aq shumë për njerëzimin. Vin nga Amerika, në Detroitit, me gëzua njerëzimin, le me histori e kombit shqiptar, e nere e kombit shqiptar, po edhe mira e njerëzimit Nën Tereza që gjithë shqiptarët do të krenohen për gjithmonë, por jo vetëm shqiptarët, por kretë njerëzimi, se Nën Tereza është gjithçka që ka është mirësi për këtë njerëzim në këtë kohë shumë të vështirë në botë, me shumë probleme, por ajo ka me pru paqë, bekim shqiptarëve të kudo gjinden në për botë, por dhe kretë njerëzimit. Jemi shumë krenarë me një nën botërore. Ska ndjenje më e madhe. Ju keni përgjithësi e fetës ballashtore që është ndrimi në Nënës Terezë, sepse nuk besoj që do të ketë privilegjin ndoshta gjeneratat e tona, sukur pavarësia Kosovës, 100 vjetori pavarësisë Shqipërisë dhe shëndërimi ka ndërmjetësimin në Nënës Terezë. Kjo është një gjë e madhe për neve dhe besojmë që jemi pjesë e një epokës së re për kthimin e shqiptarëve drejt rrugës së Zotit. Por për të qenë pjesë e kësaj ceremonie në Vatikan erdhën edhe mijëra qytetarë nga India, të cilët me emocione tregojnë dashurinë që kanë për Nënën Terezë. Ata e konsiderojnë Gonxhe Boyajiun nën të tyre. Oh, she's great. Ajo ishte e mrekullueshme. Ajo ishte një shenjtore edhe kur ishte gjallë. Nëna Terezë është gjithçka për Kalkutën. Ajo ka bërë shumë për Kalkutën, madje as indianët nuk mund të bëjnë atë që ka bërë ajo për ne. E di që ka ardhë nga një shtet tjetër, por Kalkutën e bëri shtëpi të saj, kjo është me rëndësi, ajo është nëna Tereza jonë. Unë personalisht e kam takuar nën Terezën dhe kur e kam takuar atë e kam ndjerë se është shejtë. Kur më preku e ndjeva këtë sepse mbushesh me energji dhe se ti me të vërtet e ndjen praninë e një të shejtë. Kur e kam parë të gjallë para meje, ka qenë një gjë e jashtëzakonshme. Je shumë fatlum kur e takoni një të shejtë të vërtet. L'onorem sante et individuo et trinitatis. Përnder të tresës së shenjtë, egzaltimit të besimit të Krishterë dhe forcimit të jetës së Krishterë me autoritetin e Jezu Krishtit dhe të apostujve të shenjtë, Petrit dhe Paulit, si dhe me autoritetin ton pas lutjeve të vazhdueshme për mbështetje hyjnore dhe pasi që kërkuam këshillat e shumë vëllëzërve tan, peshkop, ne e shpallim dhe definojmë si të shenjtë Terezën nga Kalkuta, duke e përfshirë atë në mesin e të shenjtëve, duke dhënë urdhër që ajo të nderohet si e tillë nga Kisha, në emër të Atit, të Birit dhe të Shpirtit të Shenjtë. Sot ja dorëzoi këtë grua mbar botës, kjo punëtore e palodhur e mëshirës na ndihmoft që të kuptojmë që kriteri i vetëm jetës është dashuria ndaj të gjithëve, pa dallim gjuhe, kulture, race apo religjioni. Nën Terezës i pëlqente të thoshte se ndoshta nuk flas gjuhën e tyre, por mund të buzqesh. Të bartin buzqeshin e saj e të adhurojmë veçanërisht atyre që vuajnë dhe atyre që ka nevojë për mirë kuptim e butësi. Në ceremoninë e shenjtërimit në Vatikan ishin të pranishëm edhe personalitetet të jetës publike në të gjitha trevat shqiptare, ndërta edhe liderët kryesor institucional të Kosovës e Shqipërisë. Shenjtërimi i sotëm në Vatikan i Gonxhe Boyajiut, e cila gjithmonë e thekson të përjardhjen e saj shqiptare, bëhet 13 vjet nga lumturimi i saj.
Nesër në të gjitha kishat katolike në përbot do të festohet për Shën Terezën. Nëna Terezë, prej sot do të jetë në mesin e rreth 10.000 të shenjtruarve nga kisha katolike më e madhe në botë. Për Radio Televizioni 21 nga Vatikani, Besiana Krasniqi.